Ky është një podcast shndërrimi live në Top Albani Radio dhe në çdo platform podcasti në botë. Çdo gjë është ashtu siç duket. Rea, ne ishim duke folë pikërisht për bagazhin e madh të legjendave dhe çfarë vjen e trashëguar në urtin dhe në vedien popullore, e cila e sigurisht i përcidet fëmijëve për kohë me radhë. Unë dua të të bëj një pyetje që është thelpsore për të sqaruar çështjen e feminizmit, që deri tani mbasi një pjesë njerëz që kanë dëgjuar mund të mos kenë kuptuar çfarë lidhje ka gjithë gjë që kemi folë bashkë. Problemi i feminizmit a është një problem sistemik? Është patjetër një problem sistemik, që do të thotë, nëse ju jeni një burr dhe unë jam një grua, dhe unë them unë dua të kem të drejta të barabarta me një burr. Edhe është okay, kjo, por nuk është mjaftueshëm në kuptimin që nëse në një shoqërinë në cilën ne jetojmë burri shfrytëzohet dhe sigurisht edhe trajtimi që i bëhet atij nuk është i drejtë dhe nuk është i barabartë, dhe unë them që po, unë dua që të shfrytëzohem më njësoj si burri, kjo nuk është se ka shumë kuptim. Në kuptimin që të thuash që burrat dhe gratë duhet të kenë drejtat barabarta është okay, po nuk është mjaftueshëm. Dhe në momentin që ne flasim për feminizëm radikal, i cili është një feminizëm ndaj cilit unë ndihem më afër, ne duhet kërkojmë një ndryshim sistemik, një ndryshim thelbësor të sistemit, pra sepse nuk i cili duhet të thënë që është një sistem që shkon dhe dëmton dhe burrat në të njëjtën kohë. Absolutisht. Sepse është mënyra, domethënë ngritja e një hierarkie tradicionale shoqërore e cila marginalizon, marginalizon grupe të ndryshme, po marginalizon në një farë mënyrë edhe burrat, të cilët nuk i përkasen asaj që klasa A, po themin thonjza apo jo. Eksakt, pra okay. Kjo është ideja. Pra ideja është që nëse un jam e diskriminuar 20 dhe burri është i diskriminuar 10, atëherë nëse un kërkoj që të jem e barabartë thjesht e barabartë me burrin, atëherë un po kërkoj që un të jem e diskriminuar 10, jo 20. Po kjo nuk ka kuptim. Pra duhet një ndryshim rrënjësor, një ndryshim sistemik, një ndryshim që themi hajde të kemi një shoqëri më të barabartë dhe më të drejtë edhe për burrat edhe për gratë. Dhe patjetër pastaj ajo që përmendet ti, që i ka të bëjë me kulturën, ku çlirimi nga kultura patriarkale nuk është çlirim vetëm për gratë, se gjithmonë shifet feminizmi gratë. Jo, është ndonjëherë edhe më shumë çlirim për burrat, në kuptimin që burrat i heqin nga krahët e tyre të gjitha ato pesha, ngarkesa të rënda që patriarkati, kultura patriarkate vën mbi ta. Për shembull fakti që burrat duhet performojnë një lloj maskuliniteti të caktuar, edhe seksualitetit të caktuar. Edhe seksualiteti. Domethënë edhe për ata. Edhe ky aspekt mua më duket shumë interesant, domethënë të paktën me njerëzit me cilët un kam pas të bëj. Siç kthehet seksi në një peshë për gratë, domethënë je seksi sa duhet, ditë bër seks miraj sa duhet etj. Në të njëjtën mënyrë kthehet edhe për burrat, domethënë që ti duhet të jesh mega hamshori i situatës dhe nëse nuk je mega hamshori i situatës, ti nuk e di, nuk je burr sa duhet. Nuk vlen. Muam duket sikur kjo është në një farë mënyrë pjesë të njëjtës kulture, që thelbësh një kulturë realisht toksike patriarkale. Eksakt, eksakt. Kështu është. Kështu që lufta është e përbashkët, nuk është vetëm e grave, është lufta e përbashkët. Sigurisht feminizmi frymzon sepse është gjysma e botës që ka këtë ndërthurret sigurisht me luftra të tjera që kanë të bëjnë me minoritetet e tjera për më shumë barazi. Por në thelb kërkon, për mua feminizmi i drejtë është kërkon një ndryshim sistemik, edhe sigurisht në kushtet ku ne jemi, ku sistemi kapitalist pikprihet me kulturën patriarkale, kështu që po, sepse janë të ngritura, janë, domethënë sistemi kapitalist është ngritur mbi atë kulturë. Ky është një podcast shndërrimi live në Top Albani Radio dhe në çdo platform podcasti në botë. Çdo gjë është ashtu siç duket.